Albani nëse është ma i keqi për tjertë, për mu gjithmonë u konë ma i miri. Financiarisht, normal. Se kështu me krye na konë mirë më duket. Duket vetëm e din ku kena me festu. Mjaftojnë. Të ka. Bobby to you. I love you. I love you, Bubi. Atë ka uru në i kush. Plot. Dhe përshëndetje njerëz, mirë se vini në kanalin tim të YouTube-it. Mirë se vini edhe me një video të une. Se vini në ditëlindjen e Albanushit. Albani sot e ka ditëlindjen, sot i ban 29 vjet. Edhe shpesh herë po ja i gore që ati bon 29 vjet. Po në fakt, mendoj që do të më nalë komplet, sepse unë e vitin tjetër i po 28. Do më thonë ma nuk është funny. Mendoj që është dallimin vjet perfekt në vjet tona, ma mirë, dyqysh, me thënë drejtën edhe jena rrit, ma shumë me thënë jena rrit bashk, jena pjek bashk, jena se di ma as vetë qysh me thënë, thjesht aty ku jena sot, jena shkoki që jena konë të në kohën bashk edhe një plus e kena që për shembull kur une nuk ja kom nu veshin prindve mi, anës teme, gjithashtu as Albani, dhe më thonë, na kena bo të njëjtën sa jena bashk, kena bo qysh na ka konvenu neve. Kena këqyrë kuj pi konvenon, a ne këne, a mirë për ne, mira puna. Nuk e di në fakt se ja nisa me fol për ne bashk, far marrëdhënie na dy kena. Ama me këqyrë hall e hall na jena prej bashk, prej 22 vjet edhe 21. Do më thonë jena kogja gatë bashk. Edhe tyli farë ditëlindje kena pas, tyli farë ditëlindje mendoj që jena konë në tyli farë gjendje, financiarisht normal. Se kështu me krye jena konë mirë më duket. Jam tepër ekstrem proud of him, sepse nuk e di, unë e gjithmonë krejtve i tham, Albani nëse është, opa, unë e krejtve çdo herë i tham, Albani nëse është ma i keqi për tjertë, për mu gjithmonë u konë ma i miri. Nëse tjerëve nuk i konvenon sjellja ati, për mu aj nuk e me dhonë shpirtin në pak, po shka, nuk e di shka është hala ma e madhe për shpirtit, të më thonë, kur për mu çdo herë ka sakrifiku, çdo herë ka luftu për mu shka do, të më thonë, edhe mendoj që shka do që ka bo për mu, edhe që jam të ja festu ditëlindjen, nuk është as 1% shka ka bo aj të njëjtën, sa jena bashkë për mu. Kështu që nuk më dhimen as një sakrificë për ditëlindje që e bëj se vetë me asan është që kjo. Nashti na nuk vrejëm seriozisht në YouTube e të jë, se e keni pa që nuk kena shumë video bashkë, sidomos kohëve të fundit, amo krejt ata njerëz që na njohin ta njerëz, e din se farë marrëdhënie na dy kena. Ata që ka jena, jam të ja ba unë e tina, aj më ka thonë, unë nuk du me festu ditëlindjen në ne kënej, po i kom thonë, derisa t'jam unë e gjallë, ti ki me festu ditëlindjen në tamon edhe 100 vjet kur ti bën, e kur des unë e bën shka dush. Seriozisht unë e mendoj që ditëlindja është ditë e shenjtë, qatë ditë nona, në qatë ditë nona të ka le, edhe logjikisht që është një ditë e rëndësishme për ty. Nëse s'është për ty, për mua është. Oh, Nola, thank you, thank you. Dhe unë jam të ja organizu krejt, masi është në Z e të jë, mendova në restorant ku e festojna gjithë, me festu prap. Edhe porzi që shkova ja mora një torte, nuk ja kom porosit as kur gjo, po veç shkova e mora. Edhe ideja jeme është me pru tortën në restorant. Edhe Albani nuk. Mendoj që nuk din kur gjë heq, nuk e ka idin se shka i kom ble, nuk e ka idin se do këtë vetëm e din ku kena me festu. Mjafton. Mjafton për to qaq me dit. Unë jam, na është muj me thënë, nuk jam tip romantik, as seriozisht nuk jam. Amo, për ideja, kam qef ekstrem, shumë dikonin me gëzu, ma shumë gëzona diqysh dikujna diçka kur t'i blej edhe kur t'ja festoj ditëlindjen dikujna se për veti. A, si që thash, shka jam të bo, ky hoteli, ky restoranti ku vina na gjithë me festu ditëlindje është në fakt hotel, edhe normal e ka restorantin poshtë edhe ka ushqimin ekstrem të mirë. Edhe ideja jeme u kanë me apro tortën këto, me Alon, me menuaj që nuk ka as torta as absolutisht kur gjo, edhe unë nuk kam me a dhonë dhuratën në fill normal kur të në shtëpi. Atëherë, vjen Alboni për pune, unë shkoj e marr Algen, e përgatiti Algen, përgatiti me i gjithë edhe vina këto. Nuk e di a ka me mrri vllai me ardhë në ditëlindje për nejse, ata shka kena, shka kam unë ide, që kur t'hina mrena, se është këtë hotel, hajtë dhe restoranti i hapën, kur t'hina mrena, Albani dyqysh mul si shpinën e kthyme prej shankit, edhe shankit, po do shankit, edhe me nejt pak sa me nejt 10-15 minuta sa do që rrina, me shku tani unë me motrën deri në banjo kishem, edhe me marrë tani dhuratat prej kerrit a kudo, edhe me adhes shirat edhe tani mi a bo "Happy birthday to you". Me në po pres, po, ata shka e kom ble unë se nuk kom pas ide ma të mirë, edhe gjithmonë kom pas qef gjana që i kam unë për tina me a bo dhe unë atina. Ja kom ble telefonin e ri, 17-shën, edhe në ngjyrën e kaltër të mbyllët, më duket. Në është i pëlqen, në është jo mundet me marrë edhe silver se kam probleme me ndru. Motra ja ka ble një parë këpuca, më duket prej Zarës që qatë gjatë të i këqyrë. Vllai veç ja pat dhonë dhuratën edhe besam në këtë dhuratat unë i kunë zgjë, se kush e një burrin të ma mirë se unë e kërkush. Babi ja ka ble një këmish në polo, unë ja kom zgjedh. Edhe po, për Algës edhe për me telefonin normal. Na, baba i Albanit është ofër, po mendoj në Bosnjë është edhe unë e kom thirrë, më kom pas qef aj me ardh edhe me hiq ashtu me torte në dorë. Pa ma si është dëvera, furra gjitë, e dënja në këne, dhe më thonë tepër është zërë për me mrri aj, dhe më thonë nuk ka shans, kështu që qëta me torte duhet unë me e bëm. Tash po shkoj në restorant me alon tortën, e tani kena me shku në shtëpi mu përgatit edhe me festu. That day. Hello, unë jam gati. Ora është 12:45, tash edhe pak më thirr Albani më shku e marr. Si ta bëj Albanin në banesë, unë kam shku e marr Algën. Edhe tani mundemi me vazhdu. Në të po pres me e dhënë dhuratën. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Kush ka thashë festu ditëlindjen? Kush ka thashë festu ditëlindjen? Happy birthday to you. Me radhë. Okay, sorry, sta preki babin. Sta preke babin. Ja prek qik babën. Jo, baba, jo. Ola Riz, përshëndetje. Hi! Wow, sa bukur! Ipka. Bes, shë më këqyrë, bra? Zebra, zebra. Hi, bestie. Hello. Hello. Oj, shefi, që thajtë. Može. Da. Ugasila se... Šta? Ugasila se svijeća, hajde hodaj. Evo. E, mora se ti šta. Bravo! Inshallah. Ja, kemi qenë për Hajde, më. Jo, po dobët. A për telefonin e të po nuk nuk. Qyre të... A po të pëlqen ngjyra? A, më që në qyre, o telefonin, të në qyrës. A më do të tjera. Po je bukur edhe ti. Njerëz ba gjyshe që lja. Hajde dojnë bërë. E, me të dur. Nga? Ditën e mirë. Qëshia e mirë, thuj nani, qëshia e mirë. Ti duhen gjyshe. Qyshia e mirë. Ne. Mu tallë i pëshordi. Qyshia e mirë. Ne, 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 ne. Ne çu. Happy birthday to you. Pse shakia? Nëj të kënu. Nëj të kënu. Happy dete. Happy dete, ha? Qysh happy dete? Happy dete. Tash jena të shku në shpe. Ani aj. Pëlqej buba në dhuratat. Më pëlqejnë dhuratat. Shumë. By the way, Ajo t'ja mas shumë dy. Po, shumë e mirë. se Albani zakonisht nuk i ka qef shumë telefonat as s'luna i farë roli për ta. A ka të mira të keq, veç mundëi. Ama ba shumë befasova që të pëlqej bim. Kush si kish marrë iPhone-in e ri, ile? Pa, ani, po dhe qysh s'je marakli, as Jo, të vynë që sa. S'jam po. Nuk të vynë sa mu për shembull që më vynë. Marakli, unë s'jam hiq, po. Po. Tash me pos të ri, krejt kanë qef. Dhe jo. Edhe, po, këtë dhuratët, unë ja kom zgjedh ashtu kështu. Dhuratët tjera të pëlqej, këmisha të pëlqej, por zotën. Se? Po tham se Se kom shpalu tash pa vesh me shtin në trup. Inshallah të bjen tamam se mora Shumë e mirë, Allah. Shumë e mirë. Edhe e SB kom dashur ta marr një tramaj. E mora em. Merre vesh. Po valla. E veshi vem në mra. No, po e të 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 ka pëlqy. Normal. Që këna ja? Aha. Para reagimit mirë beb ki pos. Kur ta pash fytyrën. Hajde, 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 me gjirafën. Gjirafën, gjirafën. Gjirafën. Këllëse e kështu.